Në dhjetor të vitit 1986, gjukata e lartë la në fuqi vendimin për të dënuar një djalë që sapo i kishte mbushur të 16-at me 10 vjet burg. Faji vetëm që kishte bërë Altin Gjuzi ishte se ndronte lirinë, ndronte të aratisë nga diktatura. Pas një aventure të çuditshme mes dhunës ekstreme, me njëherë pas arrestimit, djaloshi 15 vjeçar do të kalonte muaj të vështirë në hetuesin speciale. Në një shtet normal, një fëmijë i moshës së tij nuk duhet të shkojë në burg. Por në Shqipërinë e regjimit komunist, rasti i arrestimit edhe burgosës së adoleshentëve si Altini ishte jo i rrallë. Ai do të dënohej e mandej, do të dërgohej në burgun më famkeq të atyre viteve, në Qafbari. Kalvarin e viteve të burgut, ai e rrëfen me detaje tronditëse. Pak ditë do të kalonte në kaushin e Tiranës se mandes bashku me 20 të burgosur të tjerë, autoburgu do t'i niste drejt maleve të Pukës, mbuluar prej borës. Në kaush nuk marrëm të epëti, as 5 ditë, me ishtë marrëm. Më në doli e me të dyën që a barit. Në tonë drejtë të për një gjitha, që a barit marrë. Më mi e di që më qoshin burrel, vedhën që a barit mos më qoshin. Për funish, nga 15-20 veta, hyrën që a barit. Nga vetë që a bajve thonë delin, bora i merë e ca. Ato burgo me zika vajtë. Jena njësë në gjesë, në orën 7, e ne kanë arritë në orën, me thonë delin gati si për sotë. Zorët, shumisa të vjerë. Sa këshin dalë nga bjurë, sa ke prasë, që ishin njërën të kështë 8 mujtë, 7 mujtë, një vit e gjusë, dhe më ishin dërmumë, me të usia. Plus edhe rruga që i ka qenë cop-cop, se të fuzesh me if, 20 persona, ti lidesh me zinxhir, aja është e më lume, vetëm i detajet vogël, as detajet që me brima, ishe ftof, po, lamarine, komplet. Për fund e mishë, kërë të kërë më zbët që a bare, më ka duk vetër si filmat e Mathazin. Më duk vetër si film, si rap lufte, që isha gadim për shkadim. Skleve për shkadim. Pas për lisa për lisa. Jo me dëj, gërtit, bilbila ne, bëshin një rëmujt, e bëshin si e si që të bëshin presion. Këta e bëshin vetat që ne jemi, e bëshin atë presion që fjeti fare. Temperaturat shkonin deri në -20 gradë në dhjetor, në Qafbari, por sa ervinte autoburgu me të burgosur të rinj, dretuesit e burgut ndishtin rigorozisht të njëtin ritual, i zhvishnin të burgosurit në mes të ftohtit dhe bënin kontrolet të gjata. Pa funimish, na zhveshin komplet, të gjveshës personën dhe shqia dy, -5, -20, në ishën marum, në ishën vdek. Gjvish, kontrolo, nga burgë në burgë, shlogjike, në në si e bëshin vetën për presion. A ty gërthit, gjuj, bo, në më thënë, këte e bënë personalisht të mëncaja. Personalisht të mëncaja me Ludovic Calin. Ku kanë vajtu nga qenë këta dy, qenë biqenç. Komandanti dhe gjithë shefën e policisë. Na qënë si më karantinë. Karantinë ishe 5 ditë. Me thonë dhe sa në kanë silë poshë, se kytë është kërëziteti më në cajës të pysë të njerëzit, nga je, nga si je. Me thonë dhe mund nga karantina, më futën poshë të këshili, sa ty mbi dhe të kërëtaj këshili. Kërëtaj këshili ishe i bugas, kuptohet, që bëndë të galerisë. Unë nga -18, u dhe futa, aty këshë një sobë edhe me thonë dhe në karantinë. Unë dy ditë isha një infirmeri. Se ishe marrë omë, 25 kg rap. Më kuptohet është, nga 50 kg, 50 kg, isha kockë, kockë. Ishe marrë omë. Nga që marrë në fikët aty, këshin që një infirmeri. Mas dy ditë më dhërë, sa në mishë ta që i mashin. E shumë dhe unë kam po dy ditë që kom po shumë. Por po nishëm që në papsikë. Aty filloheshin të gjujtë, vishin policët, bëshin presion. Mjë edhe ushimi që ishte ujë. Në thonë dhe në kësha një 5 mujtë pa hangër. Jo se dëshim me ushin kështë dishe shfarën, pa thashim një cap djathë. Nese, nga që ishe mësu organizmi, ishe mësu trupi, së në bëtë të bështive. Por funimisht, vazhdo e, për kur delim, kur jenë flasë për vetën time, nuk flasë për moshë normalë, ishe 5 vjeç, më dukshin gjithë si. Dhe më thonë,
Shifsha edhe me keq ardhe, shifsha edhe njerëz në Europë si fytyrat e egër, më kupton sepse vetë ti burgu është i keq. Ma thon drejtë, më vetë fjala burg, aty ke njerëz të mirë, ke njerëz ndyrësira, ke spiona, ke maskarenj, ke pedofila, më kupton, ku do dal janë ka shumë faktor, ka vetëm edhe të qije, më kupton. Po çdo njëri person për shkak me anë gjithmonë anën pozitive, se negative del përpara vet. Edhe aty për shkak të burg do të dish të zgjedhësh shoqërinë, më kupton. Altin Gjuzi ishte minoren kur e dërgua në qafë bari, sa po kishtë mbushur 16 vjeç. A i zduhet të ishte në atë ambient. Sigurisht, ligjet, edhe pse të një shteti komunist, e përcaktonin qartë, sikurse edhe faktin se të miturit nuk duhej të punonin. Mu fatikisht më qonë direkte në punë. Nuk pleshin pa punë, nuk e di pse. Nuk pleshin pa punë, unë që i marrum. Në fundë në punë, jo me drut, jo me buk, jo të këmenza, jo një moj, jo bok, të dëmë, nuk leshi pa punë, me nuk e kuptoj që se ma boshi këtë gjë. Se normalisht unë demo është të nëndeshë të zëpë në shafare. Fare, më fare. Jo më qoshin sipër të vagonat, jo në galeri bënda, kuptohet. Në më qoshin, bërë, si e sipër, mu së më leshin pa punë, më qoshin të këto karatresi që udhë që mushin në të vagonat, që mushin në të të... Në më së më leshin pa punë, e këshin fiksim. Si ku e këshin ndonë me këto të njëri, disa në burg edhe pik. Altini e rëfen kështu ritualin e ditëve në burg, terrorin edhe presionet, ndëshkimet për hiqmosgjë me izolim deri në një muaj. Jo vetëm për mua, për gjithë karavanin vazhdon të njësoj, jo. Kishte presione që nga krevati, se po të bësh çik krevati çik kështu, se e prishin vetë krevatin, do të bësh më i biruc. Në çfarë bëhet? Në çfarë bëhet bësh i biruc me temperaturë që shkoi 20-22, pa dritar, ishim marrëm, ishim vdekur. Burgosët atë rrushin, vetëm biusën, më mirë punoja që thoshim një muaj në galeri, vetëm biusën nuk do të shkoshin. Biusën ka qenë të marrë, më thonë dhe të marrë. Bora ka qenë një metër e gjusë e sipër, vit për vit, vit për vit, vritësat të latashe, ne ishim të marrëm, ishim të marrëm, ishim sklever, si që dëshërshin ta, a shumë nga bënë. Sklever, ishim viktima, nënë, tjeshi pa fajshëm, të sklavrojnë, plus asaj, gjitha, ta diskutosh, 4 vjet e gjysë që kam bërë unë, dhe më thënë, është të merë, edhe do të rishë i natë që ti po flasë në përgjësi. Në kanë nëdhe rasi më që mu, fëllikisht, ishë tipa mistia. Më tetën, se ma e menë, në ato vide. Në ishe dekreti për sidurin kërëve përbëllorë. 15 vjetë e poshtë, lirohen të gjithë që janë për të partë të një të krim. Automatikisht, edhe, në më thonë, 18 vjetë që poshtë të gjithë pa përreshtim. Pa përreshtim, e kishe më vendim. Që është, më thamë mu, më eri kërëvej kalendisin, pra të lirohen shë këtim, thamë. Po, mi, më thashë. Normal që do gëzohë, si ishë në galeri. Kështë 2 vjetë e gjusë që punë ishë në galeri. Edhe 3 vjetë. U gëzohë. A dite nuk më blamë me valjë në punë. Se pritë që më liru. Kur më mërdi familja, se fatikisht familja vide me këto të gazetave, më këpëtan, vide daja me maman që në orën 2, i gënjeshin si ku kishin ushtarë, se mundi të shënë bëgose, së mërti njeri, e këpëtan. Edhe ato që kajtë gënjeshin shoferët që vishin fusharës. Për që të bëshin? Nese, përfunimisht, e ardhën ato, ka që në atë 2 metra gjysmë, dhe të më gjishin. Kërë më thamë, Altin Gjuzi, nuk dirë nga burgu, dirë nga burgu. Vetë Ludovik Cali. Vetë personalisht Ludovik Cali. Me urdhin e Edmond Cajës. Edmond Cajës dhe tërë bugjesh. Kështë Ludovik Cali ishte komandant burgu, se kjo qeni bi qenit u bo detore bërgjeshin burgu, kjo u bo detore komandant burgu. Me mua kështë fiksim mëth, me mështim dorë me mëth. Se ka pas edhe, si ta themë në ty, ka pas edhe të dalimin ti e kërqyteti, unë jam nga Lezhë, do të shkel me kam ty në Citirantës, më këtë në ka qenë dhe jo. Pa më shtisë aty në burgu nuk diskutuat e se nga ishe ti, nga ishe unë, shimë gjithisoj, si kështë fare. Pa i e kishte. Tha më thaltin gjuzim, tha më t'i stirash, tha më tha, që gjesh kam punë, u zdalj në punë të shë. Vetë personalisht mori dru,
Në dy polic, më karat dy herë më karat të kamët, në Birut. Edhe e tha, sa ti e mu në gjallë, ati nuk të nga burgu. E kuptonte që të vijë dekreti nga presidiumi në tërë, unë ishe lirë, këta nuk nëzohën, sepse edhe këtu ligjin e bëjmë njëta. Në Birut, ishe dhe dimë, kuptohet. Në një badanie, mi hoqën e palonë, më gjallë një palonë atë hola, kam një gradi jo i mujë, s'kam një li mujë, kam një gradi 25 ditë. Se më erdi më tha, vetë të devijë, më që ndruë, vite vetë, gjutë vetë, se bote rënë në trimit e dy mburgej. Dhe më tha, më të dash burë, të dalit ish, që të bësh? Okej. Okay. Që kjo ishte më beti më për punën, jo për, se për amnistinë nuk diskutohet që së lërësha ma. Nuk për ndruën. Qava bajt ishe ngrevë. Një klasisht, unë kishim shumë quna të ri, dhe thash, unë grevë nuk bëjë, thash. So unë, thash, dalë. Për katër mujtë bëjë grevë, thash, unë miku baravojt, thash. Unë grevë nuk bëjë. Por dhe një mojë të sjellë ujë. Një mojë shëtë bëgosmit, qoshe ujti, qoshe batanijet, më kuptan, se për ngrevë, bën grevurie, për dalë. Sepse fillojnë lirime kushtë. Edhe në gusht të vitit, me datën 22 gusht, 23, me 12 gusht, diskati me i dekreti. Liri me kusht prapë. Ta shi më bugra, se liri me kusht më thotë, po Ludovic Cali. Altin tha, je i liru, do dalësh. Nga ty e qembi qeni, thash nuk dalë, e di që vdesje, thash, pa më së shofë të, se fatikisht nuk hito më policia të më brëma. Ku, se në nauhoqem, në 9 majtë i vitit 1990 u hoqë ajo dënimi i politikës dhe u vullë ne 6.000 më ordinarë. Po burgën ishim korrizën. Këtë dekret ka dajme 9 maj, 90-ës. Edhe më thamë, më thamë, në gushë, ku meri lirë me kushtë, se du loshin bugosmin me etapa, me i zet. Edhe më thamë, Halil Gjeku t'i ka lirimi, tha, se kë shoku im ishte në Fushara, se bëshin palate. Thash, e të lirohet, thash, po nga ty më maskarat, thash, nuk du lirim, thash. Se 4 mujt, thash, bona 5 vjetit, thash, 4 mujt, thash, rivare, thash, nga ty se du lirimin. A ty më se ne fillum të ushajt. Se i nuk u fuste polis për nda. Në mëndë, këta fuqin polise që ishin 2-3 polise që nuk ishin konfirmim me njerës të mirë, njerës të urë. Këta fuqin aty më. Edhe rishim e ne pishin cigare, këpër rishim si shok, jo si polis. Ishin ditët e fundit të regjimit. Qeveria e drejtuar nga Ramiz Alia premuajsh vije nën presionin e ndërkombëtarëve për të liruar nga burgjet të burgosurit politik. Në dhjetra dokumente të viteve 90 jepen listat e të burgosurve që liroheshin pak nga pak. Por një pjesë e madhe mbaheshin ende në burgje. Vizitave të befta të gazetarëve të huaj apo delegacioneve të organizatave për të drejtat e njerëzit, regjimi ua kishte gjetur zgjidhjen. Të burgosurit i lëvizin sa në një burkë në një tjetër, ndërsa në lajme proklamonin me zë të lartë se në Shqipëri nuk ishte më asnjë të burgosur politik. Në data 10, nuk e di, 11 shtator, erdi vendimi nga Fadil Cani, nuk e që ka qenë atë e Fadili, me gjithë Moncajën, gjithë to, na mashtron fetikisht. Do hikni në Burrel edhe lirani shpet e shpet me në mujt. Edhe nuk ka, dhe jenit lirë fare, komplet. Kishin morë në 50 sampista, më te bëshin sa piste sa burgas. Nëse, na hypen edhe buza, na 25 edhe buza, më te bëshin gjysme ishe shtetit sa ishin burgas. Sa ishë ishme, dhe sa kishin një as 208 burgas. Por, fonimisht, na qërin e Burrelit. Burrelit ishe zbras, si kishin qune për ato që kishin qenë Burrelit kishin qenë vend tjetër. Ne na çum kompleti kamp në Burrelit, nga që kampi nuk kryeshin dot, nga që nga greva, nga gjitha, nuk mund të marrin dot. A aty ta deshin me bo Burrelit siç kishte qenë. Kamp izolimi prap. Aty bëra debat me një nga ato sampistat, një Labo Çapoj. Ti thashën, po mirë mëllat, pse po gërthet ti thashën? Policia thashën gërthit ç'thash. Tashi që thashën ne jemi si me samin ç'thash.
Tash i puna boti më si më qenë veri, u zgjuan veri tash. Këta dishin më mirë gjithë për kapanone. Me 10 veta. Me na bund me na bë sistemin e burrelit. Si që qenë para 3-4 muajve. Po nëshin na gjithë, se ne na pa gjithë kështu. Mos ne nisim dënë politik, ishim ordiner si mas tyre. Filloi kjo baset, kapi, bën impresionin, kapi një të, do më dhënë, u hangën me një vlënjate me vesë, pa thëmë për ejme, se kam më dhëmë e gjyri atit. A ty pas taj, u hu, do më se s'kisha të bëshe ma. A ty kam prap dhe biro, se fillum të bo, fillum gret gjithë. Fillum gjithë të gërtit, të bo, bom lafën për litës, për fonimisht në fotën biro. Po Ludovik Cali nuk vite brënda. Dy lafe e kam thënë. Unë me pa, unë do t'ja hap gojen. O unë, o aji. Nuk vide më burrele, aji maskara. Po dërgo dhe këtë klyshën e vetë, qenën e vetë, të tepelenësën, komisare. Edhe gjithë polisët veshën masë kur gjushin, se prapë fillon të. E, në bona sa bona i mu i bërëc. Ma në zorën e bërëc, se më thoshin, do qedhe shmë famu se mbi të menën për qedhe, që gjedhen për tekstin e qedhëmës, se ke pasush, se dhe që të deshën me bo tjetër, jo. Nese, përfunimisht, nga që nga vishin njerëzit edhe mërshin veshë që a bojnë dhe mërë Tiran, Kavaj, Shkodër, këshin fillu të razire, këptan, plus ambasadën, njëse, isha hapë gjithë gjë. Edhe një gjumë, një lajme që kemi gjithë bugasë, ne ishim bugasë, ne ishim këmë lajme, këta thonëshin, i kemi të liru. Aja këptan të ishë gjithë të një gjësht lajme që kemi të liru bugasë e me dikë, ku ne bërë një gjëshin lajme. Ka qenë muaj, do të thonë, fillimit të dorit. Po tash fillimi, jo fillimi i dorit vitit 1990. Ash, atëherë ka qenë pas së lirosh. Po diskutoj gjithmonë kolin pas së lirosh. Edhe më erdhi, do të thonë, fole me këtë shokun, edhe më tha, gjuzëm tha, këtu këtu më bëjtë, më tha, kam më peticion, tha, sepse ta nga që u bënëshin demonstratat dhe për Tiranë, dilëshin studentë, ishin marrë vesh që Partitë Demokratike kisha hapur dekën e vetë, edhe më thamë, kur të dalim, më thamë, tha, bëj një peticion, tha. Për edhe më tha, unë nuk doja peticionin këtyre si ku për qëjmë atje, dhe bëj peticionin si ku da që komandës. Më këpëton? Se kështë spion aty që, sa të dush, në lëpat. Edhe mërë peticion për gazë. Si të mirë të kejë, gjithë i sa ishme, ke pra, si shpanë, përfundimisht, do liroshe me datë 7 metë e kishëm ato, që më bëri kartelisi. E dishe për të kishë që do liroshe me 7 metë, që në që barët. Unë e kuptova që o kordisi gjë. E më tha gasi, më tha, më se do liroshe shpenë të mos, se kapo unë se si që më abedi. Ku oficer rojë më sa fajë, më tha më nesit e dalish më mamu. Unë e kishëm datë 7 metë. Po, mi me thashë. Se, kur thot jetë të dalësh, se pësi, më ke për të sjaru, se si kjo shtep. Një këmë peticion, një të më qef, më thonë, dhe në zonit më arri. Se në më kapat peticion, më qit. O të hodhë që me nga nalë vëriqin, që në burga koma. Më thonë, fillim ish, me vetën ti me thashe s'pa e marë. Po, se edre kalemonit, s'pa e marë, thashe, hajtë. Përfunim ish, më kontrolun, më banë, në nëzorën. Në nëzorën, po nga që unë kam bashkëmi të rëgur besonit. Edhe, një jetë e qikë. Edhe masën i javë, dy javë, shkova tek godina, po është që është për tek... Jëtë godina fund, për e funi këti nga poligoni Qilis. Katë e parë, në katë e pesë zyra. I kishtë e Partitë Demokratike. Ne që shkova i herë, takova doktore, thash, doktore për këtë punë, a i shqipë të këshu. Si mu shte sëmi në ditë, duke të duke shumë si më qenë 10 vjeqë. Jo se kishe pra të gjë, po unë që atëherë kuptoha që këta janë komunistë, më Allah, këta nuk dunë që të hapin, bëjmë politikën e, a kuptan, dhe më dhënë që më shqipë të këshu, e në i herë, ta nuk e bletë zëjtë datë, që më duhet mua ja. Dhe më dhënë që, peticionin e burgut, do të thonë që të lexosh peticionin e burgut Borrelit, do të thonë që ishin gati 200 ca 300 të burgos, ha, ishte gjë e rrallë që të ditë ajo nga burgu. Ky si bota bëshi për fare më. Se ti bëshi nuk i bota bëshi për fare. Jo vetëm se ka vajtë më një herë, i kanë vajtë 3-4 herë. 3-4 herë.
Edhe e di ku më ka bërë shtypje Pasari Berisha, se unë në çdo manifestim, në çdo gjitha, unë kam qenë nga të parat. Njerëzit mund të flasin sa dejnë. Për fundimi, mu ka një gjë, plus asaj që se mojë për sipër. Fare. Së më të përmen emra. Për sipër e mori, takova Beni Mami, thash Beni Tuktu, pa, tha, takova zemin. Apo dhe, takova zemin, që kemi se ka do si dukësh. Mirë, për fundimi, tash kam këtë, tash duhet me redzu, dhe se këtu të puna, qëtë, nuk diskutuat fare. Në dhe një, aji e mori dhe të regoj, kënajsi, ju duk vedja si shtirintar. A këpëton të që gjatë thotë, kështë e Sali Berisha? Nga aty, që kam një gjuhë, që kam dyshu unë si person, që kam qenë në çdo gjë. Ku hudën busin, ku kam pas Sali Berisha ka dalë nga bloku me partisit barë. A këpëton të që gjatë thotë? Edhe moj lavë da Sali Berisha, mu të rrugë elbastonë, mu të ura. Unë që atërë ja kam po vizën. Pa në vizën ishim me shpirt demokrat, pa që mund Sali Berisha që atërë ja kam po vizën. Edhe kam deklaroj që këtu filloj komunizmi dytë. Altin Gjusi është vetëm një prej shumë të dënuarve politik të regjimit të Enver Hoxhës, që mori si shpërblim në demokraci shuplakën zhgënjuese të politikës. Në rëfimin e ti, kjo fazë e zemron edhe më shumë se periudha e vuetjeve dhe e torturave të burgut. Shkojshë tek PD-ja, se kam takuar dhe Sali vazhdimisht. Kam takuar dhe më në këtë elektorate, për gjitha një. Ore i thoshe për një vend punë, ka për s'ka, më përplasin kapë, vetëm punë në fuqin. Jo, kishë këshu parima dhe, dhe tishe maskarat, dhe tishe spion, dhe tishe qemri qeni, që të këtë kishin dojë që të fuqin punë, që mos hapshe gojnë të njëse pas njëse. A e këpëton gjithë të?